Babagjyshi nuk vjen, por mos u mërzit! Zbritjet përsëri do të vijnë, si të ishin për fundvit. Përfitoni nga ofertat surprizuese në Top Shop, Dormeo, Delimano e Rovus, deri në 70% kursim. Këto do të jenë oferta për të cilat nuk do të prisni deri në fundvit që t'i përfitoni, por nxitoni, ofertat zgjasin vetëm për pak ditë, kështu që porosisni të parët. Fshesa më e shitur vjen tani me një njësi të përmirësuar dhe edhe më të mirë. Rovus Storm Vac and Mop, dy funksione në një fshesë. Mos u largoni, por na ndiqni se çfarë do të thotë fshesa 2 në 1. Përjetoni të ardhmen e pastrimit pa mundim me Rovus Storm Vac and Mop. Bashkohuni me mbi 700.000 përdorues të kënaqur dhe bëhuni ndër të parët që provoni edicionin e ri. Rovus Storm Vac and Mop tani vjen me 60% ulje, fshesa unike, larëse dhe thithëse, nga 12.990 lek, vetëm për 5.190 lek. Nxitoni! Kjo fshesë vertikale kombinon fuqinë e thithjes dhe pastrimin me lagështi në një lëvizje të vetme. Është e lehtë në përdorim dhe lë dyshemet tuaja të pastra dhe me shkëlqim. Falë sistemit të avancuar të ujit dhe copës prej mikrofibre, ai pastron njëkohësisht pluhurin, papastërtitë, qimet e kafshëve dhe njollat, pa qenë e nevojshme për pajisje të veçanta apo për kimikate të forta. Vendosni fuqinë e pastrimit modern në duart tuaja. Thjesht, hapni kapakun anësor, mbusheni me ujë të pastër dhe shtypeni lehtë mbi zonën që dëshironi të pastroni. Dhe ja ku fillon magjia. Pastron menjëherë pluhurin, papastërtitë, qimet e kafshëve, thërrimet e ushqimit dhe njollat, duke fshirë dhe larë njëkohësisht. Rovus Storm Vac and Mop tani vjen me 60% ulje, fshesa unike, larëse dhe thithëse, nga 12.990 lek, vetëm për 5.190 lek. Nxitoni!